Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jemi te libri i Imam Ahmedit rahimullahu ta'ala, bazat e sunetit me komentim të Sheh Ahmed an-Nejmit rahimullahu ta'ala. Kemi arritur tek tema ku autori thot nuk bëhen krahasime në sunet. Autori i librit ka pas për qëllim që nuk bëhet krahasime në akiden e muslimanit. Domethënë, nëse një ajet kuranor e ka trajtuar çështjen e akides apo një fjalë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk lejohet na muçu edhe me dhon ta shembull për me kundërshtu apo keq komentu një ajet kuranor, sepse kjo e çel rrugën e devijimit. Apo thot shpjeguesi, qëllimi i autorit është nuk bëhet krahasime në akide. Domethënë, në akide nuk lejohet të bëhen kıyas, por se ku lejohet të bëhet kıyas krahasime vetëm në aspektin e fikut. Apo në aspektin e fikut lejohet. Çka është akidia, vëllazni? Akidia është besimi, që beson ti Allahun subhanehu ve teala dhe nuk ka dy. Apo kupton, nuk ka dy mendime në çështje të akides. Akidia është një. Nuk ka sikur disa që thënë akaid ju thënë, apo se shumësi i akides është akaid quhet. Shumësi, mnozhina. Shumësi akaid i akides është akaid. Shumësi akides është akaid. Dhe çfarë kanë për qëllim ata të cilët thon akaid? Se thon përveç akidës selefie, ehli suneti përfshin edhe akidet e tjera. A vë kupton? Ndërsa realisht një akide është akidja Muhamedit alayhisalatu wassalam dhe i shokëve të tij dhe çdo dietar që e ka pasur këtë akide. Ndërsa në aspektin e fikut, normalisht kimë pas mendime të ndryshme, apo prishet abdesin, nuk prishet abdesin. Në thebin hanefi është ndryshe, me thebin shafi është ndryshe. E rëndësishme është ta kërkosh argumentin, apo pastaj thot autori i librit. Thot Ebu Hurera tregon një hadith nga pejgamberi alayhisalatu wassalam në lidhje me abdestin, e tregon një hadith që Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thonë që kur hani mish të fërguar në zjarr duhet me marr abdest. Kur ta përdor mishin, apo nëse e ki përzhit, apo nëse e ki fërgu, atëherë duhet me marr abdest. Kjo është sunne, a është mustahab? A është gjë e pëlqyer? A është gjë wajib? Jo, është gjë e pëlqyer. Tek deveja, kur ta hanë mishin e deves, aty duhet me marr abdest pa tjetër. Ndërsa tek mishi deles, ka thonë Muhamedi a.s. për ato që do. Tash Ebu Hurera radiallahu anhu, duke e shpjeguar këtë hadith, duke e transmituar, u qunë njën edhe i tha, një sahabi i tha, a nuk po i urdhëron njerëzit të marrin abdest edhe nga uji i nxehtë? Ju do ki qëdetëshme kjo hadith, apo kupton? Edhe tash të dhonë kjo krahasime, dhe me këma si ti po thush që prishet abdesti, jo prishet, po du të me marrë abdest pasti që të hash një ushqim që është fërgu apo në zjarë, atër thuju njerëzve që letë marrën edhe mujtë në zetë. Abdest. Kështu e kështë e bëhë kjas kjo sahabi ju. Pastaj Ebu Hurera radiallahu anhu, qëfar thot, tha o djali vllajit tim, kur të them një hadith nga pejgamberi alayhisalatu wassalam, mos hidh shembuj kundër tij. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Le të ken kujdes ata që kundërshtojnë urdhrin tim se ka për t'i zënë një fitne. Një hadith mundesh me kundërshtu të pejgamberit alayhisalatu wassalam dhe Allah zëgjel mundet një musibet me ta qu një fitne dhe mundesh me deviju. Një hadith, Allah i na rujt. Me vetë dijet plote kundërshton, mund është me dalë nga rruga e hlisuje, hatta mund është me dalë edhe nga feja. Apo, më thonë është qështje shumë e rezikshme. Për atë arsuje nalu tek argumenti, thuj Allah më faltë, nuk po muj me e praktiku, mirë po mos kundërshto. Apo, pik tjetër thot, autori nuk jepen shembuj për ta kundërshtuar atë, nuk është kusht që ta kuptoj mendja njeriut apo tekat e ti. Për kundrazi është pasim dhe largim nga tekat. Pa marë parësysh, vlojem, a ta rokë ty koka, apo nuk ta rokë ty koka, ti duesh me pranu ashtu si qështë. A e rokë koka vlazni, ku Muhamedi a.s. ishte në hudbe, dhe e kishte një pem, apo një lule, apo së përdi që ka mi thonë asaj, e kishte kur u largu, kur e largoj atë hudbën, apo që e reguloj hudbën, ajo janisi lotët mi dalë asaj lule. A e nisen mi dalë lotët? Dhe Muhamedi a.s. e preki dhe u qetsu lulja. A rok logika, se rok logika. Mirë po dhe ajo është krijes, edhe lulja është krijes. Se rritët, apo
është gjallës me një aspekt. Si kur krijesa lule, krijesa kofsh, krijesa njëri. Mirë, po kjo nuk e rok logika. Tani, për deri sa nuk për rok logika, a do thot që na zduhet mi besu këti hadithi? Jo, për deri sa hadithi është i transmituar në njërë të sakt nga sahabet, nga njerëzit e besueshëm, ti duhet mu nalë të kjo hadith edhe mos me gjithë shemboj për me knaq nifësin tëndë apo për me kundështu një urdhër të pejgamberit a.s. Rëndësishme në këtë pikë është ta dim se ka për qëllim, se ka për qëllim të mos jepën shembuj. Profeti a.s. e qërtoj Hamele ibn Nabiga, kur tha, si të dëmë shpërblej për dikë, që asë nuk hëngri, asë nuk pio. Muhamedi a.s. tha për një qështë të caktuar një personi që duhet t'i dëmë shpërblej, apo kërë dionet duhet t'i jipët diqka. Atër kësë jeli shembuj. Qëshune me dëmë shpërblej një person që ka po kështu. Ma thonë me një aspekt si loj kundërshtimin dhej Muhamedit a.s. A ishte a i pari vlazni që i tha Muhamedit a.s. Ja Muhammed e del. O Muhammed ndaj drejt. Subhanallah. Kush pi thot? Se Muhamedi a.s. e mori plaçkën e luftës. Ghanime i thënë gjuhën arabe. Edhe i pa sahabit e pejgamberit a.s. dikujt i ndajti ma shumë, dikujt ma pak. Dikujt i dha ma shumë pasuni, kësi ghanime, dikujt ma pak. Edhe një person aty pe shikon Muhamedin a.s. edhe ky me kokën e ti po thot pejgamberi a.s. po në bën pa drejtësi. Nuk është duke ndajt drejt. Edhe i tha direkt, ja Muhammed, kujt pi thot? Krijesës më të mirë. Krijesës më të mirë, pi thot, o Muhammed, ndajt drejt. Mësë pas nona, nëse une nuk doj drejt. Kush ka me ndokët në ftyrë tokës? Unë si pejgamber, s'po doj këm drejt? Ja, Rasul Allah, meri radiala anu, qëfar i thët? Më lërt ja hej kokën, thët. Më lërt ta mbys, ta shkatrej. Thët, lëre. Muhamedi a.s. thët, le. Thët, sepse, nga shpina e këti personi, kanë me dol njerës, thët. Nga gjeneza, apo e këti personi, nga origina e këti personi, nga zanafila e këti personi, kanë me dal njerës që kanë me adhuru Allahun Azza wa Jall, ma shumë se ju. Ma shumë se ju kanë me adhuru Allahun Subhanahu wa Taala. Kanë mi pas vlazni shenjet e sejdeve. Ju keni me urrejt, keni me nënvlerësu namazin e juj, agjërimin e juj, karshi atynve. Atë shumë kanë me bo ibadet, atë shumë kanë me lexu Kur'an. Kanë mi pas sejdet, shenjat e sejdeve. Ki me thonë, kjo është takva shumë i madhë. Mirë, po thot, kanë me dalë për islamit, si që është delë, shi gjitha prej harkut, edhe te për te, delë gjohun e, për shambull, kur gjun, qaq mirë shkon, sa që, qaq fuqishëm shkon, sa që gjohun te për te e delë, dhe më thonë, te për te delë. Mirë, po kanë thonë djetar që këta nuk dalin nga feja, por se dalin nga suneti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kush janë këta? Këta janë khawarijët. Këta janë ekstremistët të cilët mendojnë se janë njerëzit më të mirë. Ka një person edhe ka hinë xhami. Edhe Muhamedi alaihi wasallam po e shikon. Edhe po i thotë, a tu duk vetja që je më i miri në xhami këtu? Po ja Rasulullah. Hinë në xhami edhe mu duk vetja që je më i miri pi kretëve atë. Po ja Rasulullah. Shkoj edhe ja nisi mu falë, vlazni. Shkoj edhe ja nisi mu falë. Edhe Muhamedi a.s. i tha, ishte Ebu Bekri Omeri, ishin sahabit. I tha, kush pashkon me mytë qëtë person? Allah, qush mërë me mytë njërin? Muhamedi a.s. pi thot shokve të vetë, kush pashkon qëtë person me shku me mytë? U që Ebu Bekri. Tha, unë ja Resulallah. Shkoj pe këqyrë duke falë namaz. Namaz e ka një farë hyrmeti. Apo këpëta, ja thot smoj, qësh me mytë për njëre në namaz? Këthejet. Ebu Bekri thot, ja Resulallah, unë nuk huj me mytë njëre në namaz të u falë. Qote, Omeri thot, unë përshkoj, ja Resulallah. Shko në shenë sejde. Qësh me mytë njëre në sejde? Edhe këthejet, Omeri, vjen edhe një tjetër, thot, unë ja Resulallah, a e vetë se ka ikë. Iku. Qka thot pejgamberi a.s. Thot, ju thot, nuk jeni pe tyre. Pse nuk jeni prej tyre që nuk mbyt një musliman? Nuk mbyt një musliman. Këtu deshja më ju të regu me një aspekt që ju nuk jeni prej tyre që mbyt një musliman. Ndërsa ekstremistët a mbytin muslimat? Vallaj po. Duke thonë la ilaha illallah, shkone mytja e kokën a thotë unë po bëjt gjihad, fi se vilillah. A thotë? Fatkecisht.
fatkesisht thot, edhe thot unë pivroj murtedinët, unë pivroj mushrikinët, realisht ajo është musliman fatkesisht, ndërsa në hadith pejgamberit alayhis salam ka ardhur, ma e rond është për një musliman tek Allahu azza wa jall me rënu qobën, me shkatru qobën, se sa një musliman me shkumbe mbyt. Ne ju kemi thonë njëherë në fitnën mes Aliut edhe Muawijes, radiallahu anhuma, kur ka ndodhë fitnja, kur i kanë thonë një personit në sahabijut, i kanë thonë, thot, Abdullah ibn Ebu Zejd, apo nuk më kujtohet emri, thot, s'po delti me luftu. Thot, nëse muni me ma gjetë një shpat, edhe këtu të shpata me pas një, dy sy mi pas edhe me pas gujen kjo. Apo këptan, shpata me pas sable, se ka shënë sable, mi pas gojen me pas. Edhe para se me goditu në një person, me më kalzu, qërë më se godit ta se kjo është musliman. Këto godit e se kjo është jo musliman. Nëse nuk mëni me ma gjithë, unë smi me hi me vra musliman. E që këta mërmendje vlazni këta që bëjnë shpërthimeve të vrasët që dalin në për gjamia, e në për sheshet ndryshme, në për, si për shamëll, në galeri, te abi, apo kojë di unë, që të mërmendje? Që e mërmendje vlazni? Shpesh e kemi thonë, po një më konë musliman, këtë rehat që, këtë qafira, si pas ti, një më konë musliman. Ditën e gjykimit ka me klip hakaj. Për atë arsye, keni kujdes prej njerëzve të tilë, sepse ata shkatrejnë dinin Allah, subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj nuk lejon të jepën shembuj ndaj sunetit me qëllim për të mos punuar me të dhe për të hedhur poshtë. Apo, erdi transmetohet një hadith nga Ebu Hurera, shumë hadithit që ditëshëm, që logika nuk e kapë. Dhe kjo e bën që disi ti me dalë pistotës me thonë që kjo hadith s'është i sakt. Apo me gjithë në i rrugë dalje për me mohu. A di në rastin e Musajt a.s. kër i erdhë me laqja, për me amarë shpirtin. Qëka i boni Musajt a.s.? Erdhë me laqja e vdekjes. I thënë Azrail, po Azrail nuk ka basë në sunetin e pejgamberit a.s. qëtë melekul meut. I erdhë bëca i smet me laqja e vdekjes, edhe i tha dorëzoj shpirtin, kush je beti grësht me laqës. Edhe, synin ja boni, po thomë unë e tash, këtë zhargonin tonë zi. Ja që ti bi venit, synin me laqës, Allahut azza wa jall. U këthy me laqëja të Allahut azza wa jall. Ja, rab, fatim ke që mu, vaj, më goditi, ja, më tanë. Qka me bota shpekt, këtë punë. A dëshiron të, pastaj thot, këtheo, më ke dërguar tek një rob, i yti cili nuk e dëshiron vdekjen, dhe më kanë zerë, thot, syrin. Allahu, ja rikëtheo syrin. Ja rikëtheo syrin, ja këtheo, dhe më thonë, edhe syrin pamjen, ja këtheo me laqës, edhe i tha, këtheo përsëri tek robim, edhe i thush. Tha, a dëshiron të jetosh gjatë, erdhë me laqëja edhe pyti Musajn a.s. A ki qef me jetu gjatë? Nëse dëshiron jetën e kësaj dënjoje, vendose dorën tënde mbi kurizin e një kau. Mbi kurizin e një kau. Edhe thot për çdo çime që do të prekësh, do të jetosh një vit. Sa çime i ka kau vëllazni? Sa kime i ka kau? Miliona. Një kime një vjet i ka thonë. Musa i tha, po më pas? Tha, pastaj do të vdesësh. E nëse është kështu, atëherë ma merr shpirtin që tash ti herë do kurdun kom e vdik. A u ta me një aspekt. Thot, nëse është kështu atëherë më mirë të vdes tani, o Zoti, më bëj të vdes afër tokës së shejt, me afërsi sa hedhja e gurit. Profeti alayhisalatu wassalam tha, pasha Allahun, sikur të isha tani atje, do t'ua tregoj varrin e atij anës rrugës tek duna e kuqe. Disa njerëz e shohin këtë si të pamundur, edhe logjika e tyre s'ja u kap. Thot, s'perrog me logjika. Se këqyrë transmitim, nuk e këqyraj zinxhirin transmitu së vlajem. Nuk e këqyrë kush e kanë transmitu. E ka transmitu. Muhamedi a.s. ja u ka thonë shokve të vetë. Kush e në ata shokët? Ebu Hurera. Ebu Hurera është njëri besushëm. Po, pas Ebu Hurerës ja ka transmitu filan sabjut. A është i besushëm? Po, i besushëm është. Filoni ja ka transmitu filonit. Kjo është usulul hadithi, bazat e hadithit, që miren me këtë shkencë që edhe kufort që ditën se qëfar shkencë është kjo. Vlazni, qëtë shkencë është me bo mi i ju, qështjeve të bazove të hadithit, që ditëni. Për gjdo detaj, vlazni, për gjdo sen, ka pas roste, e kanë po një imam të hadithit, gjatë rrugës, ka morë diçka dhe ka lipi në goj. Si për shamë akullore tash me lipi me ongër, apo sëmbolet, apo diçka, si i thonë. Se kanë morë hadithin për ati. Kanë thonë jo.
Se që kjo vepër e saj nuk është tradit e ati, është tradit, është një vepër e keqe në atë vend. Dhe kjo aludon që kjo është mëkatar me një aspekt. Ka shku Imam Buhariu të një vend për një hadith. Veç pse, i kanë thonë, filoni e ka hadithin. Veç pse, e ka mashtru devën, e ka mashtru devën. I ka thonë, kom qëtu diçka, i kafë caktu me deva po diçka, o tut me mor hadithin. O tut, ka thonë, ka mundësi kjo me mrejt, mu e ka rejt devën, po mrejnë edhe mu, që kjo është hadithi, që kjo është zingjiri transmitimit hadithit. Edhe ti po dyshon në transmit, pastaj, Allah Azzajal ka me ruajt këtë din, me sunet, me kuran të Allahut Azzawajal. Autori tha, nga sunetet e obligushme, të cilat, kush e lën një prej tyre duke mos e pranuar, duke mos besuar në të, nuk është nga pasuesit tanë. Nga syneti këtu për qëllim është, qëfar rruga edhe metodologjia, apo menhegji, qka vlazni, menhegji është ma i gjërë se sa vet akidja. E kemi spjeguna qka është menhegji. Menhegji vlazni është si kur muret e shtëpis që e mbrojnë akidën shtëpi. Dhe më thonë, menhegji akidja, ku dalan? Menhegji është lëvozhga. Ndërsa akidja, besimi, është bërthoma mrenda. Sikur që kjo lëvozhg, mos me qenë shkatruat bërthoma. Sikur te, nëse nuk e mshjel derën ti, atër hajna të futën në shpe, që kjo është menhegji, apo? E, si mbrojt menhegji? Mbrojt menhegji nga librat e devjuara. Nga thirësit e devjuar, mbrojt menhegji, mbrojt akidja, apo? Se nëse e lenti menhegjin me të përzi se cili person, gradualisht, kada ka dole akidën ka me të aprish. Edhe del nga grupi, shpëtuar dhe pale e ndihmuar, që ka thonë pejgamberi a.s. që kjo umet ka munda në 73 grupe, kullu hafinar, illa wahide, men hija Rasulallah, ma anë alehi wa ashabi, kush është në rrugën e shpëtuar në ato që jamune dhe shokët e ti do të thotë menhegji apo metodologjia e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kuptimi i sunetit ka dy kuptime, fjala suneti ka dy kuptime, është për qëllim rruga dhe menhegji që ka ecur pejgamberi alisratu sallam dhe shokët e ti dhe në sunet vlazni përfshihet edhe wajibi, edhe mustahabi, edhe suneti, apo për shambull, në sunet disa veprime, disa hadithe quen wajjipe. Lëshimi i mjekrës është wajjip. Mirë po është fjale pejgamberit. Nuk është farz. Kontekstin që nuk është fjale Allahot. Mirë po është obligim. Apo? Për shemë ti mund është me thonë, ka ardhme një sënet të pejgamberit a.s. se Muhammedi a.s. ka urnu me lëshu mjekrën. Ka ardhme sënet të pejgamberit a.s. që në zogun e komës kush e lëshën robën e kanë zjarën gjenemit. A ka thonë kështu Muhammedi a.s. Por se kjo nuk është sunet, kjo është wajib. Sunet kuptohet në dy forma, apo? Sunet si rrug, por edhe sunet si form, nëse nuk e praktikon, nuk i mëkat të kallohu, subhanehu e ta'ala, apo për shamët si quet mustahab. Mustahab mësohën në usullul fik, në bazat e fikut, mësohën në wajibi, farzi, wajibi, mustahabi, suneti, mendubi, mekru të hanefit ndodhë në dy loje, mekru tanzim, mekru tahrim, më thë mekru i let, mekru i rond, që është që i afrot haramit, e kështu me radhë mëson gjitha këto dispozita. Pse kanë dalë këto dispozita, vlazni? A kanë qenë kone pejgamberit, a.s. këto dispozita? Jo, s'kanë qenë këto. Pse e në bo? Kush e den? Pse e në bo? Me lecu po. Po me ditë personi se qka ka bo. A meriton dënimin, a se meriton dënimin. Nëse ti nuk e lanë për shamëll me misfak dhomë, që ka thonë pejgamberi a.s. si kur mos t'ja rëndoja umetit tim, kisha mi urdhnu, mi la dhomë 5 herë në ditë, tash këtu qka është, a është urdhër, a është wajib, obligim, a është sunet. është sunet, është gjë e pëlqyër. Si kur mos t'a dinim, qështje në dispozitave, kishin me thonë, po pejgamberi a.s. ka thonë që duhet me la dhomët.
Atëherë nëse unë nuk e praktikoj, kom gjuna te Allahu. Jo, dietarët e kanë sharu pas te kanë thonë, kjo mustahab, kjo sunet, kjo është mendup, kjo është kodiun e wajib, kjo është farz, e kështu me radhë, që me ditë se cili musliman pastaj se çfarë është duke vepruar, për atë arsye dietarët i kanë, si për shembull ka pas raste në fillet e para pas vdekjes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që i kanë përmbledh hadithet, i kanë përmbledh vetëm bas emrave bacaismet. Aisha i ka transmetuar çka ka hadithe kret. Enes ibn Maliku kret hadithet çka ka. Ebu Hurera, këti ka transmitu, ka ditë që i ka transmitu, i kanë përmledh. Po kjo është prap problem, vlasni. Për shamëll, dush një hadith për namazin. Tëtë katër ti të kanë transmitu për namaz. Kume gjithë? Atëherë e kanë bo një formë 3, i kanë bo me kapituj. Kapitullin namazit edhe kret hadithet që kanë të bëjmë me namazin i kanë qitë për namazin. Prej Ashës, prej Eburerës, prej Enes ibn Malikut, prej Kodion, edhe më thonë këtyrve sahabive të nderuar, edhe i kanë bëjmë kapituj, për mës me pas pas të ti problem për me gjithë një dispozit të caktuar. Pik tjetër është, që, për shambull që qështja e pëlqyshme është, i pëlqente, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhënia përparësi të djathës në veshin e nallonave, në të krehur, në pastrim, të gjitha çështjet. Nëse nuk e bën me djathën, a ki bo haram? Jo, s'ki bo haram. Po se ki qëllu, sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pik tjetër tash është të besuarit në kader. Pik tjetër është të besuarit në kader, që në kader vlazni kanë devijuar dy grupe. Kanë devijuar dy grupe. Çështje shumë problematike e sidomos tek fillestarët. Sidomos tek fillestar, ku t'ja nis me ledzu fillestari, për kaderin, shumë ka pikpytje. Shumë ka pikpytje, qysh tek andek një shejtani i pëshpërit dhe mundot me ljargun nga rruga e ehli sunneti wal gjema. Të mirën dhe të keqen, me besu në kader të mirën dhe të keqen. Vërtetimin e haditheve që janë transmituar në lidhje me të dhe besimin e të, thot nuk thuhet pse edhe si. Nuk lejohet me thonë vllazni për neve pse e bëri këtë dhe si e bëri këtë. Neve nuk na lejohet me thonë. Pse? Nuk lejohet sepse është Allahu Azza wa Jall për një udhëzi vet që ai e ka bë, për të mirën tonë e ka bë ai. Allahu Azza wa Jall çdo sen që ka kriju e ka bë për të mirën e njerëzimit, për të mirën e krijesave të vet. Pastaj thot, kush nuk e di komentimin e një hadithi, apo që mendja e ti nuk arrin të kuptoj, leta ti se ka të tjerë që e kanë kuptuar drejt dhe i që e kanë dhënë koment, prandaj nuk ngele tjetër vetë se besimin e kader. Shpjegusi Ahmet el-Nejmi, shehu nderuar, thot, dijeni se kaderi është ajo qëfar ka përcaktuar, paracaktuar, Allahu për robërit e ti para se me ndodhë. Qofti mirë, qofti keqë, qoft kufër, qoft iman. Qoft keme qenë besimtar, qoft keme qenë kafir. Qoft keme qenë i lumtur, qoft keme qenë i dënum apo ku e dione. E qysh më vëllazni? Marë jo krypune. Është stilon veprat. Yes. A, Allah e ka shkrujt. Qysh jep një përgjigje një personit tjilë? Allah zë gjele ka shkrujt para se me kriju tokën. Që me ty se qfar ka me ndodhë derin ditën e gjukimit. A tërë tilon veprat. Jo, shkrimi dhe imponimi ka dalim. Allah zë vëgjel, a ka në i problem një sen që e din me shkrujt? Nuk ka problem. Më thonë, Allah zë vëgjel, e din që ka me ndodhë derin ditën e gjukimit, dhe normalisht e ka shkrujt, po jo që ty ta ka imponu, se ti vet jetuar shtu në ders, ti vet ju duke e falë namazin, vet dëshira, vullneti jo të shtaj, i cili po të shtyn ti me bo një vepër apo mos me e bo. Nuk është Allah zë vëgjel, se atër i bie mi bo padrici krijesave, apo? Padrecimi bo krijesave. Këtë gjë vërteton hadithi sakt ku pejgamberi a.s. thot, gjëja parë që e ka krijuar Allahu, cila është vëllazni? Lapsi. Kalem. Që e ka thonë? Vëzesmet? Shkruj. Shka të shkruj, ja Arab? Shkruj derin ditën e gjykimit që ka menduar. E krijoi lapsi, edhe i tha shkruj. Pishi. Shta të pishim, ja Arab? Qka me shkrujt? Tha pishi, shkruaj derin ditën e gjykimit, qka ka me ndodhë? Kret shkruj. Kret senet shkruj derin ditën e gjykimit në lehu i mahfudh. Pasta i thot, Allahu i ka shkruar caktimet e çdo gjë para se të krijojë qiejt dhe tokën 50.000 vjetë.
dhe arshi ishte mbi uj. Ishte uj, pasta ishte arshi i Allahut subhanehu ve ta'ala. Po ashtu në hadithin tjetër sahabët than, o Resulallah, kjo që ne veprim, a është diçka e re, apo është diçka përcaktuar më parë, pejgamberi alayhis salam tha është e përcaktuar. Qysh më herët është përcaktuar. Sahabët than, a ta lëm punën? Si une që shtash, a ta lëm punën atëre? Dhe ti mbështetimi asaj që është shkruar, unë tash i u bëj pyetjen. Po ti ku e din çka ka shkruar Allahu subhanehu ve teala për ty? Ti po thonë pe lo punën, po ti ku je tu e di, çka je tu? A je tu di? Je znash ti shta shta e pisa Allah za tebe. Ne znash. Më thon, ti nuk e din çka ka shkruar Allahu subhanehu ve teala për ty. E rëndësishme është ajo çka Allahu të ka obliguar me kry, kryje, ajo çka ta çka të ka ndalu, ndalo edhe kjo puna nuk ka asnjë përgjegjësi. Tjetër, jashtë a mundësive, Allah zhjel, nuk të sprovon. Profeti Alesatësam thot, punoni, sepse se cilit do t'i lehtësot ajo për të cilën është krijuar. Ti puno, vla jem, mëse këshu që ka ka shkryt, Allah që ka s'ka shkryt. Kjo s'është punë e jotja. Kjo nuk është punë e jotja. Puna jote ty që po të kërkohet, në ditën e gjykimit, a ka më të kërku ty prej teje, që ka të ka shkryt Allah, ja? Ty ka më të kërku, që ka ki bo? Dëshmitar, krejtë jënë për ato vepra që i ke bërë. Pra është detyrë besime në kader dhe pranimi ti madje kush nuk beson në kader, nuk ka pjesë në islam. Kush zbeson kader, del nga feja Allah të zëvëgjel. Del nga feja Allah të zëvëgjel. Kaderijet jënë me gjusit e këty umeti, ka thonë Muhammed e Resatu Salam. Kaderit, ata që e mëhojnë kaderin, onë është su protiv kadera, su me gjusje. Zjarputistat, në më thonë ata që e adhurejnë zjarin. Kështu i ka qytë Muhammedi a.s. Për atë arsye, thotë, si që karë në hadithin e Ibn Omerit, Ibn Omerit, djali i, Hazreti Omerit, radiala anu, thotë, ku Jahja Ibn Jamer, thotë, i pari që foli rrëth kaderit është, ma abet el gjuheni në Basra, në Irak. Iraku vlazni gjdo herë, fitnet më të mdhaja, në le qatë dritin anë, fitnet më të mdhaja vlazni, ka ndodhë në Irak. Fitnet më të mdhaja në Irak, kretë grupacionet, kretë sektet për Irakit kanë lindë. Hawarejët, Murgjet, Mu'tezilit, Shiat, kretë jenë për Irakit. Pejgamberi a.s. a ka thonë, o Allah bekoje Shamin, o Allah bekoje Jemenin, o Allah bekoje ka, në gjdin? Ka thonë jo. Në gjdin nuk është për qëllim në gjdi i Saudisë, disa bidat gji që farë bëjnë, kur dënë me në akuzu neve që në thonë vahabista, viste vahabi, e? Që a thonë? Thonë që, a përshë, Nejdi e ka përmenë Muhammedi a.s. Nejdi, a ka në Arabin Saudite? Ka. Jelë Muhammed ibn Abdullwahab e bjo i Saudie, znash. I zato su rekli, Nejdi e u Saudie, onda viste vahabisti. Evo, Rasullullah a.s. i reko u hadisu da je Nejdi je fitna tamo, i pastaj, thot qëfar, thot djetartë, egzistojnë 13 loje të nejdeve. 13 loje të nejdeve. Që me kuptu tash që nejdi Irakut është? Ima nejdi u Saudi, jo i Iraku. Që me kuptu tash? Kuptot, sepse me një hadith tjetër ka ardhë, thot Iraku, Ibrahim. Ta më me hemën, thot. Me hemën, thot. Edhe këtu kuptot, pastaj, si këj nejdi është për qëllim, Iraku. Një e u Saudi. Nuk është në Saudi. Më thonë, këtë fitnë, a ki po? Fitnët që tash në Irak i ki. Khawarij, Shia, ki në Irak. Që tash a morën pushtetin në Irak, Shia su uzëli u Iraku, su, ono, qeveria. Qeveria e Irakut është tash, Nuri Abdu Maliko, a që është taj. Shia të morën. Më thonë, fitnët matë më dhoja jënë nga Iraku. Nga Iraku. Atëherë, qka? Thotë nga Basra i pari, nga Iraku, ka folë për kaderin. Edhe thot i pari që folë rrët kaderin është Ma'bet el Gjuhenin në Basra, unisa unë dhe Humejti ibn Abdurrahman el Himjeri, për në haqë, ose numre, thamë. Ah, si kur të arrinim të takonim ndonjë nga shokët e Muhammedit a.s. thot kjo transmitusi. Edhe të bunim pytje për kaderin. Se kanë dollë disa personat e na për kader po flasin, atër të pysim nëj shokët pejgamberit a.s. nda ka lëzaj, të ram ka zhën është o kaderu. A imëm në kjo sahabi, o Resullullah e sëllatë sëllatë. Edhe qëfar? E bonëm lëmës tash, edhe bosnjakisht edhe shqipë. Anglisht tykim me të lënë me folë. Thotë,
Atëherë na u bë e mundër të takonim Abdullah ibn Omer ibn al-Hattabin, djalin e Hazreti Omerit, radiallahu anhu, ibn Omerin. Ibn Omeri vllazni, sahabi sunni ka qenë shumë praktikues i fuqishëm në sunnet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i ashpër ndaj bidatit. A dini vllazni që djali vet nuk i ka fol deri në vdekje për një fjalë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për një fjalë. Transmetohet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndalu me gjujt me guraleca, me gur me gjujt. Edhe Abdullah ibn Omeri thot, o birim thot, mos gjuaj me gur. Edhe kur e sheni ditë tjetër, ai gjun. Thot, unë të thash, ka thonë Muhamedi a.s. që mësë me gjujt, ti thot po gjun, thot tash e ty të iska me të folë, dhe të transmetohet dhe në vdekje si ka folë. Për një hadith pejgamberit a.s. Oshtë edhe një qështje tjetër, që thot unë kam indalu gratë me shku në gjamia. Vëllë ka fitna, fitna e madhe, unë spile, nuk e ka pas për qëllime kundështu hadithin. Nuk e ka pas për qëllim e kundështu hadithin. E ka pas për qëllim se fitnja është shumë e madhe, gratë ku e diju në fitnë e përbëjmë, edhe nuk i lehe. Abdullah ibn Omer thotë, unë po thëmë, ka thonë pejgamberi sasam, ti po mi ndalën mu gratë, pi ndalën? Se pejgamberi sasam nuk e ka ditë që ka me pas fitnë? E ka ditë. A i kishtë ndalu edhe maherët, kishtë thonë që me një kotë caktume duhet me ndalu. Edhe për një hadith, për një vepër, për një sunet, ek nuk i ka fol djalit vet deri në vdekje. Ky ishte djali i Hazreti Omerit radiallahu anhu. Edhe çfarë këta të nderuarit erdhën edhe takun Ibn Omerin, njërin e duhur. Edhe o Abu Abdurrahman, janë shfaqur ca njerëz të na që pe lexojnë Kur'anin. Një rak të na në Basra janë shfaqur disa njerëz që pe lexojnë Kur'anin më të madhe. Edhe thot, devot shumë sa të dush, takva sahibi që i thënë turqit sa të dush, mirë po thot, për mohojnë kaderin, për të fë kader asu. Shta dhe radimo, shka me mohë me ta? Atëherë, shka e thot Abdullah ibn Omeri? Betohet, thot, kur ti takoshtët ata persona, bëja një të ditur, thot, se, alikum sëratullah vërgjetë, bëja një të ditur, thot, se unë jam larkë prej tyre, edhe ata janë larkë prej meje. Unë distancuam nga ata, po dhe ata janë të distancuam nga unë. Pastaj thot, betohet thot, Abdullah ibn Omeri, se thot, si kur ndonjëri prej tyre, t'jep të flori, dukat, t'jep të flori, sa kodra e Uhudit, sa mali Uhudit i nalt, qaq me dhonë flori, dukat me dhonë, thot Allahu Azza wa Jall thot, nuk do t'ja pranon të aty sadakon, deri sa ta pranonin kaderin. Se dikush mërë me thonë, që ka opës, s'pe pranon kaderin, sobe që gjatë pasoni edhe, po edhe pasoni, po s'pe ta pranon Allahu Azza wa Jall, sepse ti po e mohon kaderin Allahu Azza wa Jall. Pe mohon një qështje baziket fes Allahu Azza wa Jall. Për atë arsye, Allahu Azza wa Jall nuk ta pranon gjithat pasoni që ti e je fise bilillah, për shkak një parimi që ti e ki kundështuar dhe është kaderi në Allahun subhanahu teala. Thot, pastaj përmendi hadithin që e transmeton babaj vetë, Omeri ibn al-Hattabi radiallahu anhu, në lidhje me hadithin e Gjibrilit. Khairihi wa sharrihi min Allahi teala. Apo hadithi që du të mi besu khairit dhe sharrit që është prej kaderit të Allahun subhanahu teala. Pas kësaj duhet ta dini se ata të cilët devijojnë në çështjen e kaderit janë dy grupe vllazni. Kaderit edhe Gjibrit. Kaderit e mohuan kaderin, çka thon? Robi i krijon vet veprat. Vet i krijon veprat e tyre. Nuk ka kader dhe pretendojnë se robi i krijon vet veprat e veta, të cilët quhen kaderia i bie që vllazni, Allahu xhel mos me ditë atë retardhme. A bi bjerë ç'shtu? Ç'shtu bi bjerë ajo? Nëse ti thu që s'ka kader, atër i bjesh Allah Zhjel nuk qenë ka i gjithë fuqishëm. A ka logik me thonë që Allah Zhjel nuk e din të ardhmen, atër nuk është Allah, nuk është krijues. Allah Zhjel e din edhe të kaluarën edhe të tashmën edhe të ardhmen që ka me ndodhë. Edhe grupi i dytë, thot e kanë bo këta persona qëfar e kanë bo njerin robot. E kanë imponu.
që do më thonë Allah Azzawajal, ty po ta imponoj ka me bu zina. Ty po ta imponoj ka me sha Allah Azzawajal. Ty po ta imponoj ka, dhe më thonë, je robot i sistemun që ta ki me bu edhe u krypuna. Atër, qëfar ka, qëfar, ku është problemi ti me dhonë përgjithsi për Allah? Nuk jo, pishas ti përgjithsi. Ne ma shëtë guvernës, ako si robot. Ski. Dhe më thonë, që të dy grupet kanë devijuar, kaderie dhe gjebrie. Mesi është ahli sunneti wal gjema, është menhegji salafusali, menhegji selefi. Të dyja janë këto bidat dhe ekstremizm dhe e vërteta është e mesmja, mes këtyre të dyjave. Autori tha, dhe pika e fundit për sonte, hadithi të sinqertit, të besueshmit, ai që flet të vërtetën dhe që është i vërtetuar, apo hadithet të ngjashme rreth kaderit, apo hadithet rreth shikimit të Allahut në ahiret, dhe nëse, edhe nëse nuk tingëllojnë bukur në të dëgjuar, apo nuk i pëlqejnë dëgjuesit, ti duhet mi besu, qashtu si që janë, sepse devion nga rruga e drejt, thot me të vërtet, robi formohet në barkun e nënës së ti, 40 dit, apo? Pas 40 dit e qfar? Thot nga pik lëngu, pastaj cop gjaku, pastaj thot një kohë të njëjtë 40 ditë. Po aq, pastaj cop mishi për një kohë të njëjtë. Pastaj dërgohet engjulli i fryn apo shpirtit edhe shkruan çfarë riskun ose sa kimë jetu, edhe kimë u bë besimtar apo jo besimtar. Çë hadith i sakt. Shme më u di këtë hadith tash. Çu shkimi dhon konotacion këtë hadithi? Ka kimë normal, duhet më bë Kurani edhe më thon s'ka hadithe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, jo një avot pas më të hadithë shtu të sakta, atë jetë këtë jënë dopta. Ka Kurani, Kurani unë, jë dhejnë. Samo, ja, ja samë samo s'Kuranëm. Ti njësi s'Kuranëm. Ti nuk jeme Kurani, se Kurani të obligon me, të rëdhënon me dëgju pejgamberin, a.s. Pas të thëtë, kaderi është i shkruar në leuhi mahfudh, si që përmendë një hadith. Gjeja pa cënë Allah e kryo është lapsi, që i tha shkruar dhe në ditën e gjykimit. Allah i lartësuar thot, inna kulle shejin, khalaqënahu bi kaderin. Ne me të vërtet, thot, çdo gjë e kemi krijuar me kader, me paracaktim. E kemi krijuar ajeti shumë i qartë, Suretul Qamer, ajeti 49. Në Allah Azza wa Jalla ka shkruar në levhi mahfudh, se qëfar do të krijon të në qijet dhe në tokë, pa aftësin, aftësin, shkatsin, dhe çdo gjë do të krijon. Mirë, po vlazni, kemi disa lloje të kadereve. Për me kuptu ma mirë. Përcaktimi hershëm është, apo pastaj vje përcaktimi jetësor dhe përcaktimi vjetor. Përcaktimi përhershëm është përcaktimi në fillim. Apo lehi mahfudh. Pastaj thot që u përmen hadithin e lapsit. Përcaktimi jetësor që u përmen hadithin e Ibn Mesudit. Cili hadith është përcaktimi jetësor? Barkën e nonës. Përcaktimi jetësor. Përcaktimi përhershëm. Përcaktimi jetësor në barkun e nonës. Pastaj thot përcaktimi vjetor. Përcaktimi vjetor kur është? Natën e kadrit. Natën e kadrit i mash kadr. Më thon aty diçka heke, diçka shton. Allahu Azza wa Jall, çu shtot Allahu Azza wa Jall? Yamhullahu ma bi ma yasha. Fshin ato çka do Allahu Azza wa Jall. Fshin ato çka do dhe e çet ato çka do. Domthon edhe kjo është prej kadrit. Me një aspekt, fillimisht, është përcaktuar për diçka, por se ka dhe kader tjetër që e fshinë edhe ato, por mos haroni se dhe kjo tjetër është kader prapë. A vë kuptoni? E përzishme pak. I paracaktum fillim. Se në fillim vlazni, përcaktuat një qështje, një mesele. Pastaj është përcaktimi tjetër që e ndryshon këtë parër. Mirë, po që kjoj dytje dhe te parëja prapë është që do të ndryshoj. Prapë është kader, dhe ajo. Dhe me një aspekt, është urtësia Allahut Azza wa Jall që ja lëm Allahut Subhanahu wa Taala dhe na nuk mund ta kuptojmë. Një ditë çika pi dëgjon disa ligjërata për pejgamberët e Allahut Azza wa Jall, edhe ka nitë hoxha aty duke thonë që Allahu është i pa fillim dhe i pa mbarim. E vogël çika, 19 vjeç. Edhe e çysh bab kjo, domethënë është pa mbarim, pa fillim. Çysh kjo? E u duhet mja sëqaru se nuk krasot kryusi me kryesën. Na e kemi një fillim. Mirë po, edhe kemi përfundim. Allahu si kur të kishë pas fillim dhe mbarim, a ishtë qujtë Allah? Se s'kaj, as fillim, as mbarim. Zdo her ka qenë Allahu dhe zdo her dhe tjetë. Uvjek e bilo i uvjek që ostati. Më dhe në zdo her.
tërkohën. Për atë arsye është krijues. Për atë arsye cilësitë e njeriu me cilësitë e Allahut azza xal dallojnë. Përderisa vllazni, dallimi mes njeriu dhe macës ka dallim. Maca i ka syt ultraviolete, sheh çka ti nuk sheh. Sheh çka ti nuk sheh. Ai sheh dosen e ale, maca që ti nuk i sheh. Natën i sheh. Mund t'i sheh me lajket, mund t'i sheh shejatinët, gjinët. Ti nuk i shohësh. Se s'ti ka dhonë Allah s'gjë. E ku është Allah subhanu ta'ala i cili shë, i cili ka sy dhe shikon, dhe që na nuk e dim si shikon. Dhe përcaktimi ditor, i cili është shkrimi i engjujve në fletushkat e se cilit person. Kiramun, kjativin. A ma thonë, katër lojet të shkrimit. Hajde unë e cilat janë katër lojet? Jetësor, vjetor, ditor, shumë mirë, katërje. Tre të fundit janë të marra si rjedhoj nga i pari dhe nuk mund të konsiderot i sakt besimi i robit deri sa ti besoj këto të gjitha pa asë një dyshim sepse hadithi i Gjibrilit a.s. është bazë nga bazat e fesë. Aty mësot islami, imani dhe ihsani. Apo që ka ardhë ai personi me tesha të bardha dhe ky person kush ishte pasaj Ismet? Gjibrili a.s. Përse ai e pyste dhe një kosisht e din të përgjigjen po e pyste? Pse e pyste? Me mësu të tjirët. Apo edhe këtu dietart e komentojnë edhe thot nëse gjens ti e din një mesile po ta zom Abdullah apo Avnia nuk e din një mesile ti e din edhe e pyt thush o hoq që ke mesele, qësh është, a është qështot, ti e din, po ki për qëllim me mësu Avnia, kjo nuk është mashtrim, nuk është një fak, nuk është dyftyrësi, po është se kjo lejot për me mësu të tjerët, subhaneke Allahume, wa bihamdik, shedu e la ilaha ila end, estakfiruke wa etubu i lek, Allahu ju shpërbleft, shimi në takimin e radhës, insha Allah.